Policia ka arrestuar 23 persona si të dyshuar për përfshirjen në tragjedinë që ndodhi brenda klubit të natës në Koçan mëngjesin e 16 marsit, ku humbën jetën 59 persona. Persona që kërkoheshin me fletarest kombëtar janë siguruar. Sipas hetimeve të policisë, deri te zjarri ka ardhur si pasojë e fishek zjarreve, ndërsa të njëjtat janë sjellë nga grupi muzikor. Personi që ishte i dyshuar për këtë veprim ka ndruar jetë. 11 persona kanë përfunduar në paraburgim 48 orë mbi dyshimet për vepra të rënda penale kundër sigurisë së përgjithshme dhe nxitje të rrezikut të përgjithshëm. Në mesin e të arrestuarve është edhe ish ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi, ish drejtori për menaxhim me kriza Bekim Maksuti dhe ish sekretarja shtetërore Razmena Çekiç Durović. Është arrestuar pronari formal i klubit, shitësi i biletave, 4 persona si truproje, drejtuesi i Agjencisë për Sigurim, pronari i objektit ku ka funksionuar klubi, 3 persona nga Inspektoriati Shtetëror i Tregut, 1 nga Inspektoriati i Punës dhe 1 person tjetër që ndërlidhet me rastin. U shpreh Pançe Toshkovski, ministër i Punëve të Brendshme. Toshkovski tha se gjatë hetimit është konstatuar se klubi ka funksionuar me 2 aparate kundër zjarrit. Nuk ka pasur derë evakuimi, mjetet piroteknike janë shfrytzuar në kundërshtim me ligjin. Koncerti është mbajtur në kundërshtim me ligjin, pa marrëveshje mes palëve. Toshkovski deklaroi se policia nuk ka obligim ligjor për t'i siguruar objektet e tilla. Lidhur me rolin e policisë brenda objektit, Toshkovski tha se në hetim janë përfshirë dhe zyrtar të Ministrisë së Punëve të Brendshme.